ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندرت ماضي الظلم فلندرت مدسي جيرت عشتو سيش مريتون الله جل جلاله فلندرت وزت ينتوت دوت من أفال لنم شرق قد شمدية من ماضي فالستية بيار وزت ينتوت دوت من برنويا جري من تون دنروي نيبا naruaj neve nga i nxehti i dënimit tënë. O Zotë, ju ty të lutëm i sakrificën e çdo agjëruesi dhe agjërueseje, bëje gëzim ditën e gjykimit dhe lumturin këtë jetë pa dyshim tije i plot fuqishëm. O Zotë, ju ty të lutëm i pranoj lutjet tona, pranoj adhurimet tona, pranoj sakrificat tona, sa të modeste qofshin ato, pranoj falënderimet tona, Allah ti e Zotë i qejve dhe i tokës. Falënderime i takon Allahu Xhelle Xhelaluhu shpërblimin e agjerimit i cili shpërblimin e agjerimit e rriti dhe e shtoi sa që kaloi çdo përmas. E bëri agjerimin për njerëzit e sinqert, për njerëzit e sinqert Allahu Xhelle Xhelaluhu mburoi nga e keqja në këtë jetë. E bëri afrim tek Zoti i tyre dhe mburoi nga dënimi i tij ditën që do dalim për para Allahot. Me të hapi dyert e gjennetit, dyert e mirësis, dhe me të mbylli dyert e dënimit ti, ty të lutëm jo Zotë ju, hapi për në, dyert e mirësis për gjithë një dhe kurse si, asnjëherë dyert e dënimit të do Allah. Ti e dëgjuesit, ti e shikuesit. Kush dëshiron ndihmës të mirët fort, i cili ta ndihmoj në rrugën për tek Zoti i ti, cili ta ndihmoj që ta afrohet tek Allahu Xhelaluhu dhe të ruhet nga e keqja, do të gjejë agjërimin pikërisht këtë vepër të madhe dhe të vështirë, do ta gjejë si ndihmësin më të mirë, bukur dhe qartë, dhe Allahu Xhelaluhu Kur'anin famlar, wasta'inu bis-sabri was-salati, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ndihmoni juve për islamit e ka fjallën Allahu Gjeleshanu të këdurimi për agjerimin, pra ndimoni me agjerime dhe me namaz, e më të vërtet ato dyja janë të vështira dhe janë të mëdhaja, janë shumë të zërshme përveç atyre cilët i friksohen Allahu Gjeleshanu dhe i dridhet zemra nga i mandi sot. Me të vërtet, agjerimi është adhurim që do në durim sinqert si që kemi cekur edhe në hytbe tona. Ka nevoj për përkëmbullje, ka nevoj për një forcë të madhe shpirtërore edhe fizike, ka nevoj për një insistim edhe një vendosmëri shumë të madhe që ta ndash në zemrën dhe në shpirtin ta. Por së vlezër të nderuar, ashtu si që është i vështirë njëve sot, nuk kemi që të rukë që të tregojmë se sa i vështirë është agjërimi, por se që të rëmë që këtë vejë për që njëve në duket e vështirë, t'japim për gëzimet hynore për dhe gjitha të cilët mundohet të akurim me sinqeritet për Allah në Gjeleshanu, për gëzimet këtë jetë edhe për gëzimet jetën tjetër për çdo agjërues dhe agjëruese. Shumë qartë dhe Allah u Gjeleshanu në haditin këtësi, kualisajni fërhatani e frahuma,
për agjëruesin, për çdo agjërues, për ty edhe për mua, ka dy gëzime të mëdha të cilat ai ndjen dhe i fiton nga agjërimi i tij. I pari gëzim është që të jetë momentin që çel iftari më gëzohet me iftarin e tij. Edhe gjithë neve kemi parë kënaqësinë e iftarit. Nuk është gjë tjetër vetëm se një gotuj ose mund të jetë vetëm pak ushqim i cili e thyen agjërimin, por se kënaqësia dhe bukuria që fal iftari pas një sakrifice të gjatë për Allahun xhaleshanu, të gjithë kemi ndjerë se si ta shkiron gjoksin, sepse bashkë me iftarin falen mëkatet edhe shkirohet shpirti ynë, sepse bashkë me iftarin bien të metat edhe gabimet, sepse bashkë me iftarin pastrohet shpirti nga ato mangësie dhe nga ato probleme që mund ketë, sepse bashkë me iftarin fiton dashurinë e Allahut xhaleshanu, e Zoti i cili është duke të vështrua dhe duke të patur me sakrificën e sinqerë, se si pret minutat edhe se si pret sekondat, pra Allahu xhaleshanu u kënaqet shumë nga robi i tij. Prandaj pikërisht në këtë moment, momentin e iftarit, vuri një lutje në dispozicion për gjithë secilin agjërues dhe agjëruese. Ndërsa gëzimi tjetër është për ditën e madhe, për ditën e gjykimit. Është për ditën e gjykimit. Profeti alayhi salatu wassalam, kur vinte muaj Ramazanit, i thoshte shokëve të tij: "Ju erdhi një muaj i madh. Ju erdhi muaj i Ramazanit. Ju erdhi shahru khairin wa baraka, një muaj i mirësisë dhe i bereqetit." Muaj i mirësisë dhe i bereqetit, o ke mundësi që të fitosh mirësinë edhe begatinë e Allahut në këtë muaj, ose nuk e ke, hapësirat e tilla nuk i ke pra në pjesët e tjera ose në kohët e tjera të vitit siç janë në muajin e Ramazanit. Në këtë muaj hapen dyert e mirësisë dhe mbyllen dyert e keqes. Në këtë muaj Allahu xhaleshanu ju shikon juve dhe shikon gërimin tuaj për veprat mira. Në këtë muaj Allahu xhaleshanu juve ju fal mëkatet edhe të këqija edhe ato gabime që i keni bërë në jetën tuaj. Në këtë muaj Allahu xhaleshanu ju pranon juve duat edhe lutjet edhe namazet edhe adhurimet. Ngjitet lutja në këtë muaj edhe i gjet dyrët e qiellit të hapen dhe pranohet tek Allahu xhaleshanu me shpejtësi të madhe. E thot profeti alayhi salatu wassalam, fa inna ash-shaqiyya man hurimahu man hurima khayra Allah ta'ala fi hadha ash-shahr. E thot i dëshmëruari edhe i humburi, i mbaruari është ai i cili gjithë mirësinë e madhe që ka Allahu xhaleshanu këtë muaj pra e humbet dhe nuk e fiton këtë muaj. E ditën që të dalim përpara Allahu xhaleshanu mund ditën e madhe pra ditën e kiametit. Do të gëzohet agjëruesi me agjërimin e tij. A e dini të merrin edhe a e dini vështirësinë e ditës së gjykimit? Në një ditë të madhe ku i madhi Zot është shumë i zemëruar me krijesat e tij. Ku i madhi Zot pra vjen që të gjykojë midis krijesave. E dëshpërimi dhe trishtimi i ka mbuluar të gjithë njerëzit që janë në fushën e mahsherit, që do të paraqiten përpara Allahut xhaleshanu e me veten tatë jetë duke bërë llogarin edhe të merri edhe mërzia është shumë e madhe edhe të kujtohen edhe momentet edhe detajet më të vogla të jetës tatë në atë moment të vllai nderuar siç transmetohet nga ditë profetit alayhi salatu wassalam vjen dikush me pamje shumë të bukur edhe shumë të hijshme vezullon dritë nga të gjitha anët me dy drita të mëdha derisa pyesin njerëzit edhe interesohen edhe thonë: "O Zoti ynë, kush është ky njeri, kush është ky profet? A mos vallësh i dërguar i Zotit apo ndonjë engjëll apo ndonjë melek?" Atëherë ai çohet përpara Allahut xhaleshanu, ngrihet dhe ecën pra shkon për
njeri i fisëm, i bukur dhe i ishëm. Thotë, unë jam Ramazani, jam agjerimi, pra ndaj kush më ka respektu. Edhe kush është mundu që të kryjë agjerimin ashtu si që duhet, edhe kush është mundu që të përfitoj për agjerimin ti, sot do t'a gjese, sot është dita, që do t'i gjejë më shumë se kur është përbimin agjerimin ti. Pra ndaj afroni e do t'i dhëroj për dritës pa masë. Allahu Gjelle Gjelalu thotë, ditën e gjykimit.
Yeah, I'm